Bismillahirrahmanirrahim. Të dashur motra dhe vëllezër, besimtar dhe besimtare, ju përshëndes në përshëndetjen e bukur të Islamit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja dhe mëshira Allahut qoftë mbi ju. Sot do të flasim rreth etikës së leximit apo këndimit të Kuranit Kerim, ku do të sillem disa pika kyçe rreth kësaj teme. Etika e leximit apo këndimit të Kuranit Kerim. Kurani i famlart është fjala e Allahut të madhëruar dhe libri i tij udhëzues. Ai ndryshon nga librat e tjerë, prandaj ka rregulla për leximin a këndimin e tij. Është detyrë e çdo muslimani që të interesohet për këto rregulla, sepse një pjesë e tyre kanë të bëjnë me respektin dhe shenjtërinë e Kuranit, dhe një pjesë tjetër kanë të bëjnë me kuptimin dhe zbatimin e tij, që të përfitojë prej mirësive dhe dobive që gjenden në Kuranin Kerim. Unë kam përzitur dhe tre bula apo pika kyqe të cilat do t'i përmendim më poshtë. Një, etika e jashtme. Kur njëri u dëshiron të lexojë atë këndoj Kuranin, është mirë që të marrë abdes, të jeti pastër, të urret para Kuranit me respekt dhe me disiplin, të jeti thjesht para ti, në këmbë apo ulur, të largoj prej vetës së ti mendje mastin dhe të mos i shtri këmbët kur është i ulur, me një fjalë, do të shmangë dhe veprimve që prishin etikën e leximit apo të këndimit të këtij libri madhështor. Përveç këtyre që përmendëm, është mirë që lexuesi apo këndusi i Kuranit Kerim të pastrojë gojën dhe dhëmbët. Pikërisht për këtë, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Pastrojini rrugët e Kuranit." I than: "O i dërguari i Allahut, cila është rruga e Kuranit?" Ai u përgjigj: "Gojët tuaja." E pyetën prapë: "Me çfarë ti pastrojnë?" Profeti i nderuar u përgjigj: "Me miswak." Dhe vërtet gojët tuaja janë rrugët e Kuranit, prandaj aromatizojeni ato me miswak. Pika e dytë: vendimi dhe vendi i leximit e këndimit të Kuranit. Është detyrë çdo muslimani të ruajë shenjtërinë e Kuranit. Nuk lejohet që muslimani ta lexojë Kuranin atë këndojë në tualet apo në vende të tjera të papastra të ndyta. Muslimani duhet të zgjidhë vendin më të pastër më të shenjtë, siç janë xhamit. Sigurisht, muslimani lexon apo e këndon Kuranin edhe në shtëpinë e tij. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Ndriçojini shtëpinë tuaj me këndimin e Kuranit, sepse asaj shtëpie kur këndohet shpesh Kurani, i shtohen mirësi dhe banorët e saj janë të lumtur. Ata japin dritë banorëve të qiellit, ashtu siç japin dritë yjet për banorët e kësaj dynjaje." Dhe sërish profeti thotë: "Ai person brenda të cilët nuk gjendet asgjë prej Kuranit, është si banesa shkatëruar, pra si rënojat." Pika e tretë: sasia e leximit apo e këndimit të Kuranit Kerim. Hadithet thonë se sasia e leximit apo e këndimit të Kuranit në çdo ditë është 50 ajete. Pikërisht për këtë, Imam Sadiku ka thënë: "Kurani është besa Allahut për krijesat e tij." Muslimani do të shohë në besën e tij dhe të lexojë apo të këndojë 50 ajete. Por, është natyrshme që njeriu të lexojë të këndojë Kur'an, sa më shumë me lexim të rregullt ta kuptojë atë. Profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të dhe mbi familjen e tij, ka thënë: "Ai që lexon Kur'anin për më pak se 3 ditë, nuk e ka kuptuar atë." Kalojmë te pika e 4. Istiadhja dhe bismillahja. Për etikës së leximit apo të këndimit të Kuranit Kerim, është që të thuhet "E'udhu billahi minash shaitonir rajim", që do të thot mbrohem nga Allahu prej djallit të mallkuar. Allahu i madhëruar thot në Kuranin Kerim: "Kur të lexosh atë këndosh Kuranin, kërkon mbrojtjen e Allahut prej djallit të mallkuar, lexojmë në surën Nahl në ajetin 98. Pastaj thuhet Bismillahirrahmanirrahim, që do të thot me emrin e Allahut të gjithë më shirëshmit, më shiplotit. Pas tyre, fillon lexon Kuranin Kerim. Imam Sadiku në lidhje me këtë ka thënë: "Mbyllni dyert e mëkateve me istiadhën dhe hapni ato me besmelen." Kalojmë tek pika e 5, tertili i Kuranit Kerim. Allahu i madhëruar thot në Kuran: "Ose shto diçka prej saj dhe Kurani lexoje me vëmendje." Lexojmë në surën Muzemil në ajetin 4. Një tjetër pikë rëndësishme është zëri i bukur i në leximin e Kuranit Kerim. Është mirë që muslimani ta këndoj apo ta lexoj Kuranin me zë të bukur. Për këtë profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Zbukurojeni Kuranin me zërin tuaj." Gjithashtu profeti thotë: "Zëri i bukur është zbukurim për Kuranin." Dhe një të tërë thënie të tij lexojmë:
s'ka dyshim se çdo gjë ka bukurinë e saj dhe bukuria e Kuranit është sërri i bukur. Një tjetër pikë rëndësishme në leximin e këndimit të Kuranit Kerim është frika dhe trishtimi. Çfarë kuptojmë me këtë? Me këtë kuptojmë se prej frikës së leximit apo të këndimit të Kuranit Kerim është që gjatë leximit apo këndimit njeriu të ambulojë ndjenja e frikës dhe trishtimit. Allahu i madhëruar thotë në Kuran: "A nuk është koha që zemrat e atyre që besuan të zbuten në këshillat e Allahut dhe me ato të vërtetë që zbritin me Kuranin, e të mos bëhen si ata, të cilët vojtën di prej më parë, dhe se ati koha dhe zemrat e tyre u shtangën, e shumë prej tyre janë jashtë rrugës." Dërsa profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Lexojini ja këndojini Kuranin me trishtim se i tillë ka zbritur." Një tjetër pikë e rëndësishme është edhe zbatimi i Kuranit, por çfarë kuptojmë ne me këtë, le ta shohim. Prej detyrave më parasore, e cila duhet zërë vendin më kryesor të lexuesit e kënduesit Kuranit Kerim, është zbatimi i tij, sepse qëllimi i leximit e këndimit të Kuranit është zbulimi i kuptimeve që përmbajnë ajetat e zbatimi i tyre në jetën e përditshme. Leximi e këndimit sipërfaqësor i cekët nuk mund të arrijë këtë qëllim. Për këtë Allahu i madhëruar thotë: "Ky Kuran është libër i begatshëm, ne ta shpallëm ty të këtë, që ti studojnë argumentet e ti dhe që të marrë mësim për ti, ata që kanë mendë." Dhe zemë në surën Sad, në ajetin 29. Në surën Muhammed, në ajetin 24, Allah i madhëruar thot: "A nuk e studojnë me vëmendje Kuranin?" Por jo, ata janë zemra që kanë drunat e vetë. Imam Aliu thot: "Nuk kam mirësin atë lexim a gëndim që nuk bëhet me thellim e me kuptim." Dhe pika e fundit, leximi a këndimi duke parë në Kuran. Leximi a këndimi i Kuranit mund të bëhet përmendesh dhe duke parë në të. Ka hadithe të shumta që thonë se leximi a këndimi i Kuranit duke parë në të është më i mirë. E kam pyetur Imam Sadikun për një njeri që e këndon të Kuranin përmendesh. Ai është përgjigjur: "Lexoje, pra këndoje Kuranin dhe shiko në të, sepse është më mirë." A nuk e di se shikimi në Kuran është adhurim? Dhe së fundmi, do Zotin e madhëruar të na bëjë prej e tij zbatuesve të Kuranit Kerim dhe të na bëjë nga ata të cilët jemi të përpjekur në të. E mbyllim këtë temë duke shpresuar takimin tonë të radhës me të tjera rregulla rreth leximit të Kuranit Kerim. Ndajmë së bashku me përshëndetjen e bukur të Islamit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Minuta kofshin.